Në fushatën e 4 viteve më parë, Lezha duke e kështu. Flamurit dhe posterat pushtonin qytetin. Krejt ndryshe është pamja e fushatës për zgjedhjet e 25 qershorit. Mungojnë ngjyrat e partive politike, ashtu edhe posterat në përmure. Ndryshe nga herët e tjera, kjo fushat ka veçantinë e saj në Lezhë. Mungojnë tërësisht flamurit dhe posterat, e kjo mbën që të gjitha fasadat të jenë të pastra. Qytetarët e Lezhës e kanë pritur mirë mungesën e simboleve politike. Për ta do të thotë më pak ndotje, më pak kosto dhe më tepër qetësi. Po Lezhën është e bukur, nuk ka nevojë e për ngjyra e tjera e për flamuri. Ai flamuri jonë është kuqizi, nuk kemi pse ta ndryshojmë. Fushata më e mirë që ekziston që në 90-ën e kënej është bërë si vetë. Absolutisht më mirë, më pastër, më qetë, më në harmoni, besoj më pozitiv në gjithë aspektet. Panorama e ngjashme është edhe në zonat rurale. Partitë politike nuk kanë kërkuar hapësira për vendosjen e flamurit apo simboleve të tyre në këtë fushatë. Kështu pretendohet se do të vijojë deri në fund.